Kryeredaktori i agjencisë lajmeve Reuters, Alessandra Galloni, e bën homazh kameramanit Aysam Abdallah, i cili u vra nga goditja një prerje me 13 tetor, ndërsa filmonte luftime ndërkufitare midis forcave izraelite dhe Hezbollahut, një grup militant në Liban. He was just doing his job. Ai u vra në krye të detyrës. Raportimi i ngjarjeve botërore me saksi, integritet, pavarësi dhe pansi është shtyllë themelore e agjencisë lajmeve Reuters. What we stand for at Reuters. Predha, për të cilën raportohet se kishte origjinën në Izrael, plagosi 6 gazetarë të tjerë. Kryeredaktorja Galloni bëri thirrje për transparencën e hetimit në Izraelit për incidentin, ndërsa theksoi nevojën që media të jetë në gjendje të raportojë për luftën. And it is critically important. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që gazetarët tanë të jenë në gjendje të raportojnë pa rrezikuar jetën e tyre. Able to do so safely. Siguria është elementi themelor për redaksitë që dërgojnë ekipe në Izrael dhe Gaza. Në javën e parë të konfliktit, të paktën 15 gazetarë përfshirë Zotin Abdallah Uvran, thot Komiteti për mbrojtjen e gazetarëve. Gazetarët e tjerë janë plagosur ose penguar në atë që UNESCO thosë se është java e parë me vdekje pushse për gazetarët në çdo konflikt të fundit. Por prania medias në terren në kohë lufte është jetike. Having journalists. Prania gazetarëve për të raportuar zhvillimet është shumë kritike për të kuptuar se çfarë po ndodh, por përgjegjshmërinë, veçanërisht duke patur parasysh numrin e civilëve në këtë mes. Është e domosdoshme që gazetarët të raportojnë lajme të verifikuara dhe të bazuara në fakte të luftës mes Izraelit dhe Hamasit, thotë Rachel Oswald, kryetare e Komitetit të Lirisë së Shtypit në klubin kombëtar të shtypit. We are seeing all parties to the conflict. Po shohim të gjitha palët në konflikt që përpiqen të dominojnë skenën informative me gënjeshtra, me dezinformata, me imazhe të manipuluara. Prania e gazetarëve është thelbësore për të raportuar faktet. Fact is essential. Ndërsa rreziqet ndaj gazetarëve po shtohen në shkallë botërore, trajnimi dhe këshillimi për sigurinë po ndodhen qysh në faza të hershme, përfshirë programet e gazetarisë në shkollat e mesme dhe universitete. Fondacioni për trashëgimin James W. Foley, i cili mbron sigurinë e gazetarëve dhe amerikanëve të ndaluar pa të drejtë jashtë vendit, ka ngritur një grup pune për trajnimin dhe mbështetjen e brezit të ri të gazetarëve. Çelësi i trajnimit dhe përgatitja për të mbuluar një situatë rrezikshme është hartimi i një plani. Këtu përfshihet bashkëpunimi mes individëve që e njohin rajonin dhe koordinimi me drejtuesit e redaksisë së lajmeve. Specialistët e sigurisë thonë se është gjithashtu thelbësore patja një plan i largimit në rast se situata bëhet shumë e rrezikshme. Nëse dikush është në një situatë rrezikshme, ata e dinë më mirë se çfarë po ndodh. Është detyra e vetë gazetarit që të marrë vendimin dhe ta njoftojë redaksinë. Stick to it and let us know. Ndërsa shtohet numri i civilëve të vrarë dhe të plagosur në konfliktin mes Izraelit dhe Hamasit, më shumë gazetarë po shkojnë në rajon për të mbuluar luftën dhe siguria është një pjesë thelbësore e planifikimit redaksive të lajmeve.